Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do gatuojmë me tenxherën multicooker nga Totum Electronics. Është një tenxherë cilësore dhe manuali i saj për 10 minuta mësohet. Është e thjeshtë në përdorim. Ka të gjithë butonat për një sër gatimesh. Ka të thoja që para se të përdoret tenxherja multicooker kur është e re, duhet patjetër të vihet në një proces me ujë dhe të zjejë. Dhe më pas është e gatshme për përdorim. Pa humbur kohë, filloj me përgatitjen. Nuk do ka urdisim perimet, po do t'i hedhim direkt të gjitha në tenxhere. E filloj me qepin. Mi që do t'i kaloj të gjitha në frullator. Nuk do t'i pres në pjesë të vogla, por do t'i hedh direkt edhe në tenxhere në pjesë pak më të plota. Tu kemi 3 therpi në hudhër, i shtypim edhe hudhrët dhe i vendosim në tenxhere. Do presim 2 karota, mi një tufë me majdanoz. E presim dhe majdanozin edhim në tenxhere. Tu ka marrë kungull të verdh, është kungull i madh, nuk do përdor gjithë kungullin, ka marrë vetëm një pjesë të tij. I shtojmë dhe një filxhan me vizele. Një lukë çaj me kripë. Një grim piper të zi. Shtojmë pak ginger. Nuk mungon vaj i ullirit. Nuk veprojmë si në supat e tjera që edhim 1 litër ujë, do edhim më pak, do mbulojmë perimet dhe gati një gisht mbi perimet, do shtojmë ujin. Jo më shumë. Do vendosim zgarën dhe në zgarë do vendosim peshk. Kam peshk fare të lirë, është sardele, por shjash maksimale. Të vendosim të gjithë peshkun si për zgarës. E zum gjithë si përfaqen e zgarës me peshk. Pakun, përdorimi është fare i thjesht. Këtu ka të gjithë manualin, pothuajse për 10 minuta unë e kuptova komplet procedurën e punës. Takojmë prizën. Përdorimi është tepër i thjesht. Shtypim butonin për të përcaktuar kohën. Atëherë butoni 4 është për supat dhe unë do takoj butonin e 4. Për 25 minuta kjo supë përfundon. Tenxherja e mbaroj procesin për 25 minuta. E largojmë nga priza. Shkarkojmë valvulën. Peshku që ka kaluar në avull e pastrojmë nga alat. Peshkun e pastruar nga alat e hedhim në blender.
Ish në blender do kalojmë edhe gjithë supën. Rimet kanë zier plotësisht. E kthejmë supën në krem. Shërbejmë. Si për pak vaj ulliri. Vendosim disa buksa të thekura. Dhe supa jon me perime dhe peshke gatuar në tenxhere multikukur është gati. Këtu receta jon përfundon. Recetës së ditës së sotme i erdhi fundi. Si e patë edhe vetë, gjithë procedurën e bëri tenxhera multikukur nga Totum Electronics. Nuk kërkon profesionalizëm dhe shija është maksimale. Faleminderit që më ndihni.